Përshëndetje sot me 19 qershor 2025, zemër Podujevës. Po, e, o, për qielli po thot mirë jena, Podujeva mirë është, sot dita e çlirimit Podujevës, unë mrina sot nga Ferizaj, po, mrina për hir luleve tona dëshmor e gjithë familje dëshmorëve në zemër Podujevës. Edhe tash po vazhdoj rrugën, po dhe këtu jam në një lapidar i shajt, këtu e restoran Artela, po, restoran Artela këtu ku takohen me familjet me të, po, edhe këtu lapidari që në punime është, janë të punue, po, kuka jam e thellore e Podujevës që rreth Zoti e ka bo. Lavdi, lavdi për jetë më dëshmorëve. Përshëndetje sot me 19 qershor 2025, në sot ditën e çlirimit zemër Podujevës, Llapit, e Gollokut, Karadokut, e gjithë trojeve tona. Po sot o një ditë e shajtë, zemër Podujevës. Une arrita këtu, në një kompleks, që janë të punue, janë të rregullue, edhe këtu kam skalit emnat e dëshmorëve, kam më po kejt, po, s'mujta pa ardhën, po, të për gjithë për familje, deri më të çmuara Llapit, zemrës Podujevës. Po, e që ka që ka bo, që kemi gani shajt, edhe unë, emnat e të dritave tona, luleve tona. Lavdi për jetë më dëshmorëve. Lavdi gjithë dëshmorëve kudo që janë. Bërë më foto.